Transicioni i vështirë që po kalojmë nuk ka lënë patrazuar as monumentet në bronzë. Në Shkodër, për shembull, heronjt e Vigut u lëvizën. Në Korç, luftëtari i dritës nuk po gjen dot vend në qytet. Në Tiranë, Skënderbeut ju tronditën ca themelet nga këto punimet e fundit, dhe sikur të mos mjaftonin të gjitha këto, edhe kinostudioja jon Porto Kill ka ndërtuar filmin e vet original mbi filmin i teti në bronzë. Ndjekim fillimisht insertin, pastaj variantin Porto Kill. Dalë se gjonë asorës majtë plebit! Në esfeld vesh, që shkjo ndalë në shpinti? Shhh! Ka ardhur Sali Protopapa. Sali Protopapa? Më trëmbe, të marë të mortja. Që keni këshu më gjëgjaj, që pëse trëmbi? Shhh! E Sali Protopapa. Jebi djale, hajde jebi shpet. Pi më parë, lage gërmazin more zuzar. More bil gjyzar. Por nuk më solle dashën që prinë kopen, do të të quaj doqi doqere. Do mbesh ka kërdi, do mbesh. Mishi të shkojët në hell, të përbrëndshme të bëjnë kukurec. Bosu më plak shkur o bam këllolari. Shqipëria e shqiptarve! Vdek kush nga ka i not! Kaloj qik? Nuk ne johet! Ujtë të mëna! Pse? Ka është Sali Protopapa! Ka është Sali ue? Pa! A ty se jam arithi! Jam gjoni bam, kësë është pja ime! E, kalo! Shqipëria e shqiptarve! Vdek e tratarve! Ty? Jo! Po jam arithi mëre! Ti e o derbederi? Unë jam! E, mirë, kalo! Nëllë, ku galon? Po të hymëre! Êshtë Sali Protopapa brënda! E mora vesh, ty të atakoj qike? Jo! Ja e mërë të hypis kure ishi! A e fudu të brënda! A ju hajde dhe ju bura dhe tjede! A frori këtu, ke sofra e madhe! A ju ullu një gjithë du! Ullë të gjithë! Po, po! Ja gëzuashi! Hajde, gëzuashi! Gëzuar, gëzuar! Gëzuar, gëzuar! Gëzuar! Je këtu, je këtu. A e morë dhe shabura? Po! Jo. Si po? Jo! E pra, komunistat kanë investuar lek për të hapur një parti balista të dytë! Oh! Që na prishin punë edhe parti balista të parë! Oh! E! Po ty marë Sali Protopapa! Ty të marrin të keqen, se ti je keqen dhe do mbetesh lideri vërtet i partisë ballise demokratike të Shqipërisë. A bëja? Po! A të lumë goja! Të lumë të goja, o arif! Ku ma ke gjithë këta e mërë të shpif? E tani, meja një këngë e mëre zuzar, mëre bil gjyzar, jemi apo s'jemi korçar, kemi polifonit të papar, jam trime, nuk jam... Nxire të shkretë, nxire! Keno një gjëti bamka, a? Po jo, Sali, po ti afut dhe kotë në njëherë. Unë afut s'kote! Po kush të bërë ty president të fshatin në 2005-an, kur po bëje që ndresën? Po ti, o Sali, ti më bërë. E po mbylla të gojnë, e më sirtu dashin, se të aferë mu në mes të odës, jo me thikë, po me cepin e gotës, që t'ja të gojnë gjithë botës, që unë ka fuqin e votës, e unë të shtyp me cepin e rotës. Dakoto. Tidëru. Dakoto, Sali, dakoto. Po ju pse s'qeshni? Qeshni, more doq të doqave! More doq të doqave! More poq të poqave! More doq të doqave! More roq të roqave! Kujdesu se është nxehur! është nxehur sa ju! Kujdesu! Ta sola! Ta sola o sa ljefe ndi! Qa është të ky, more bamke? Dasi, shoko imi fshatit! O Sali për të lepe!
Mirë se na erdhi në fshatin ton. Ç'është ky dash, more bamka? Unë thash cil dash, o të tanka. Ç'është ky dash i tredhur, more? Po, o sali për të lepe. Meri lullet të mëzë. A? Ma vë, qut? Kën, kën... është porë të tote, shporo! O, sa i sërt! Ajde këto bamka. Nëzina o e raki. Nëzina raki bamka, no. Se do shpërthej në një bërë. E na, o sëni, na! Ja, ku e ke rakine, ja! I dhe jetë tu ta provojmë qa rakie është. O bamka! Qa është kjo rakie fort si zamka! Po, duke ti, po ka cik më shumë sheqer se shduhet, po që të themë? Dë gjoni këtu bura. Edhe ti bamka, do më sjellësht tu dashin që të prish kopena. Kjo të li? Që të prin kopena. Do më sjellësht tu me vrap, së do atherë si ka sap, edhe i bëjmë ure me gjak, e ta bëjmë pasta gjithë në vrat, e më nafë të dhe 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 pas. Nuk të sjellë, Osoni. Si the? Nuk të sjellë. Pse? Do të thejnë për vjetën në 2013-ën. Do me thënë, da është këta hash me Ibrahim Kovacin, e? E të gjua të rëftarin. Fisni, pëse të nisi? Po ta të flasim. Ti nuk në le të flasim, as ke mbledhja këshillit balistave. Ti nuk në le, më Allah. E di që themë unë? E? Qa të të thotë lajmë? Më të rani këte, më shonë, kërë, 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 kërë. Pikë gjaj, shtoj! Jo ti, bamke! Ajde më diltu për para! Se me ty dhe bëj një duel, dhe da shofim kush i gjall del, se unë të fus pjumbin këtu e të ndirë në bel, e unë të vrasë të varë në tel, ti që më ke makin me targat el. Të thot në gjithë tjetër akira me el ose një protopapa! Bëgoja! Një! Dë! Ose një protopapa për me mua qërë të bëhet! O, më për gëllë se mërë! Mërë maskerë! Një! Dë! Ky duel mbaron në vitin 2013.